Përshëndetje, në këtë video të shkurtër do të flas për kooperativa. Nëse ti ke vendosur të ndihmosh prodhimin vendor dhe do të fillosh të prodhosh për shembull patate, ti duhet të gjesh së pari paratë për investim, pastaj tokën, farën, preparatet, pajisjet dhe fuqinë punëtore. Ke mbjellur të themi 5 hektar me patate dhe me kënaqësi pret prodhimin tënd. Pastaj vjen koha për të nxjerrë patatet nga dheu dhe me krenari pret që të vinë konsumatorët. Por ata nuk vinë. Ti shkon, provon t'i shesësh patatet te shitoria e afërt dhe aty të tregojnë që kanë marrëveshje furnizimi me një kompani tregtare. Shkon pastaj te kompania tregtare. Dhe ata të thonë që sado që kualiteti ushqimor i patateve tua është mjaft i mirë, ato nuk duken si patatet nga importi. Nuk janë të pastruara, nuk janë të paketuara dhe sasia jote është shumë e vogël për marrëveshje, por shumë e madhe për t'u marrë me njëherë. Kjo do të thotë që mungon një sistem tregu që ta mundëson ty shitjen e prodhimit tënd. Nëse një ngjarje e tillë do të ndodhte në një vend ku sistemi tregut është i zhvilluar, ti menjëherë shkon dhe antarësohesh në një kooperativë. Kooperativa pastaj kryen 4 shërbime bazë për ty. Së pari, ta ofron ekspertizën, të njëjtën si të gjithë anëtarëve, që kualiteti juaj të jetë i njëjtë dhe të rritet vazhdimisht. Pastaj, ta ofron sasinë e duhur të preparateve me çmim dhe kualitet të garantuar dhe kushte të pagesës të përshtatshme për ty. Ta ofron edhe ruajtjen frigoriferike dhe logjistiken për prodhimin tënd dhe në fund ta ofron shërbimin profesional të marketingut dhe shitjes për tërë prodhimin. Ti pastaj mund të përqendrosh tërë vëmendjen tënde për të kryer punët e fermës që të përmirësosh sasinë dhe kualitetin e prodhimit, për të konkuruar kështu në tregun global. Kooperativat janë mjaft të përhapura në tërë botën, e sidomos në botën e zhvilluar. Po çfarë kooperativash ekzistojnë? Në vende të ndryshme, përgjatë 2 shekujve të fundit, janë krijuar me mijë kooperativa të ndryshme, si kooperativat bujqësore, si ajo që e morëm për shembull, e deri te kooperativat e konsumatorëve, unionet kreditore që kryejnë shërbimet bankiere, pra u amundsojnë anëtarëve të kreditojnë njëri tjetrin, e deri te kooperativat e punëtorëve. Trendi i ri në perëndim janë kooperativat energjetike, ku pronarët në bashkëpunim gjenerojnë energji, zakonisht energji të ripërtritshme. Ti kthehemi shembullit të patateve. Të themi që kemi 100 prodhues patatesh që kanë kooperative në tyre. Antarët janë pronar të biznesit të tyre dhe kooperativa është thjesht një shërbim për ta. Pra, një shërbim për sektorin privat. Antarët në kuvendin e kooperativës zgjedhin bordin apo këshillin drejtues, ku mund të jenë antar ose ekspert pavarur ose antarët e kooperativës. Bordi pastaj, sipas nevojës, punson drejtorin e përgjithshëm, i cili punson drejtorët e departamenteve relevante dhe punonjësit. Në rastin e patateve, këta do të ishin departamenti i logjistikës, që pranon, frigoriferon mallin, pastaj e sorton, e pastron, e paketon dhe e transporton te konsumatorët ose klientët. Departamenti i shitjes dhe marketingut, që kryen shërbimet e marketingut dhe shitjes dhe rrin në trend me zhvillimet në tregun vendor dhe global. Pastaj, departamenti i shërbimeve këshillimore, që rrin në trend me zhvillime teknologjike dhe teknike dhe kryen trajnime të rregullta për anëtarët. Dhe natyrisht administrata dhe auditori i brendshëm. Bordi i vendos objektivat dhe monitoron punën e menaxhmentit profesional. Funksionimi i kooperativës pastaj financohet nga një përqindje e shitjeve që kooperativa kryen. Përderisa menaxhmenti i një ndërmarrjeje SHPK ose SHA ka synim rritjen e profitit të aksionarëve, kooperativa e ka për objektiv rritjen e mirëqenies për anëtarët dhe konsumatorët. Pak ka aktivitete komerciale më të favorshme për shoqërinë se kooperativat. Në teori, tërë zinxhiri përfiton. Prodhuesit, sepse marrin mbështetje dhe kanë parashikueshmëri të ardhurave. Përfitojnë konsumatorët sepse e dinë çfarë prodhimi po blejnë dhe kanë stabilitet çmimi.
Përfitojnë tregtarët sepse kanë marrësh fikse dhe parashikueshmëri të furnizimit, sikurse edhe reduktim të riskut. Dhe përfiton në fund shoqëria sepse ka më të lehtë të mbështesë sektor dhe të sigurohet që ka sukses, sikurse edhe të legalizojë tregun e rrjedhimisht të rrisë të hyrat tatimore. Kooperativat janë një prej modeleve të bërit biznes, bashkë me forma tjera si shoqëritë aksionare, shoqëritë me përgjegjësi të kufizuara, ndërmarrje sociale e të tjera. Kooperativat janë komuniste, po aq sa janë komuniste rrugët, ujësjellsi ose në llojet e kompanive që i përmendëm më parë. Në Gjermani, për shembull, Partia Konservatore CDU është mbështetëse dhe mbrojtëse e zëshme e këtij modeli të operimit komercial. Në komunizëm, kooperativat janë bërë me detyrim, edhe ndonjëherë janë përdorur si maskim për konfiskimin e pasurisë private. Por ai ka qenë problem i komunizmit dhe jo i kooperativave. Në vende demokratike kapitaliste, kooperativat janë thjesht një shërbim për prodhuesit, konsumatorët ose punëtorët, por nuk janë pronar të tyre. Kooperativat janë ndër format më të suksesshme të biznesit në shtete si Gjermania, ku ka mbi 23 milion antar, pastaj Britania e Madhe, Franca, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku ka plot 350 milion antar, dhe Japonia me 105 milion antar. Një kooperative vetme në SBA, CHS Inc. nga Minnesota, ka pasur me 2021 qarkullim vjetor prej 38 miliard dollarësh, apo gati 15 fishin e buxhetit shtetëror të Kosovës. Kooperativat operojnë suksesshëm edhe në disa nga shtetet fqinje tona. Dhe kontributi i kooperativave në të gjitha ekonomitë ku ato operojnë suksesshëm është mjaft i lavdërueshëm. Te ne ka një paragjykim çuditshëm që njerëzit e promovojnë vazhdimisht gjatë bisedave në kafe, që ne nuk dimë të bashkëpunojmë. Por kjo nuk është as pak e vërtetë. Mënyra se si kemi funksionuar gjatë të 90-tave si shoqëri, do ta bënte secilën shoqëri tjetër xheloze. Edhe pse në rrethonat jashtëzakonshme. Nëse shohim sot lidhjen që njerëzit kanë mes vete, kjo i bën xheloz gjithë fqin tonë. Dhe përveç kësaj, suksesi i kooperativave varet parsisht nga aktiviteti i menaxhmentit profesional të saj dhe jo nga mentaliteti apo niveli i edukimit të anëtarëve. Kooperativat nuk janë ende pjesë e peizazhit ekonomik tonë. Pas lirimit, në 2003, TENEU bën një ligj që synonte të ndihmonte zhvillimin e bujqësisë nëpërmjet këtij modeli, por zhvillimi i tij nuk mori kurrë mbështetjen serioze shoqërore e as shtetërore. Në dekadën e fundit janë themeluar disa dhjetra kooperativa, por fare pak prej tyre janë vërtet aktive dhe kryen funksionet e kooperativës ashtu si ato kryhen në shtetet e perëndimit. Po çfarë mund të bëjmë ne sot? Ka dy mënyra si mund t'i qasemi kësaj çështjeje. E para, mund të bëjmë një ose disa projekte pilot të suksesshme. Mënyra më e shpejtë dhe e sigurt është të kërkohet mbështetje nga ndonjë vend mik që modeli i tyre i suksesshëm të sillet dhe përshtatet për rrethonat tona. Ka nevojë për disa modele të suksesshme që pastaj ato të mund të replikohen nga nën sektorë të tjerë. Mënyra e dytë është të fillojmë me krijimin e strukturës ligjore, pastaj mbështetëse, e cila synon krijimin e sistemit të tregut. Na duhet të ndryshojmë pra ligjet për kooperativat bujqësore, por edhe të krijojmë hapësirë ligjore për kooperativat në sektorë të tjerë për t'ju përshtatur trendeve perëndimore dhe rajonale. Është më e vështirë të organizohet në fillim një kooperativë se sa një SHPK, por në përvojën e të gjithë shteteve të ekonomisë së tregut, kooperativat pastaj janë shumë më stabile se sa të themi SHPK. Prandaj, për të iniciuar kooperativat ka nevojë për mbështetje publike ose nga vendet mike, por nëse bën si duhet, ndikimi që kooperativat e suksesshme do të kenë në zhvillimin e sektorit privat dhe ekonomisë së tregut në përgjithësi do të jetë shumë i vlefshëm. Faleminderit për vëmendjen. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, ju lutem pëlqejeni dhe shpërndajeni.